është vërtet që në Kosovën e Shqipëri do të thotë nuk duhet të pritet që kanë thotë Fondi Monetar Ndërkombëtar apo Banka Botërore, ne jemi ata që jemi duke përcjellë këtë realitet. Problemi më i madh që në Ballkan kritika nuk është nën e do të mësuarit, po kuptohet si armiqësi, dhe në vend që këto rekomandime të shëndrojnë në operacione të reja për të dalë një stat tillë, ne kam dëshirë që shumë më tepër humbim kohë për të gjetë arsye për dështim sesa për të dalë nga dështimi. Unë nuk e shoh këtë lajm shqetësues vetëm në aspektin ekonomik, vetëm në aspektin social, vetëm në aspektin gjeostrategjik. Shumë më tepër e kam brengën të aspekti psikologjik, sepse mu këto raporte dhe këto dhëna janë ato të cilat tek trit në Ballkanin Perëndimor, në veçanti në Kosovë dhe në Shqipëri, janë motiv shtesë për ta braktisur shtetin. Para mendoni raportet më të reja nga një institut ndërkombëtar amerikan sa i përket migrimit, anketat e bëra në Kosovë do të të rinj prej moshës 18 deri në 35 vjeçare. Pa një realitetit të tillë të hidhur të krijuar në Kosovë, në Shqipëri dhe në Ballkan, janë të gatshëm 78% të tyre ta braktisin vendin. Prandaj ku i duhet Kosova dhe Shqipëria patri dhe ku është do të thotë morali politik që për aspektin social dhe për kthimin e shpresës së humbur të bëjnë më tepër?